Avvicinatevi. O shefe, hajde mi o ti shefja gjakullimit. Se ti do të bëjë dhe shefe gjakullimit shumë shpet. Qa të marrësh, më kapi minon se do marri pak atë. A do marri kapele. Hajde. Qovë se Sandri dhe mi bju të emisionet, a fusi këtë në guzhin, gjithë me barkë. Ok, me bukur. Qa dhe me barkë? Me barkë. A, me barkë, falë bukur. Me diarre, më falë për shprejë. A, të marrësh atë kitë. Hajde me jalba, hajde me jalba. E, ku e kene hapur restorantin, apo? Ma sa thuj, lene, t'ka gjo. Po prejt legët për t'hapë se këshu shefë është bërë. Atere, vajza, Alba nuk e dini se e ma... E në ca? E ma dhe ti... Na pyte dhe ne se vajza jemi. Për dimi, e ma... E ma i t'ke qenë hapë. Edhe oke, okay, burë gjithë, se është dhe mosha dhe që gjana, me dhe të punëm një, jetem një vend që duhet a marrë nga pak. Para pak kosh, vetëm para pak kosh, u bënzidhet në peshkopej. Ah, peshkopeja, ma to zjedhje dhe erdi një tjetër person, po. Erdi një me mbiemër Rama. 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 Doktori. Doktori Rama. Që do mbyllë plagët. Dikur e ka pas mbiemër Rama dhe e ka ndru. E të mershme. Edhe unë në fillim, Rama e kam pas. Po. Biles mbiemërin e di Rama. Po nuk e di pse ma bon kodra. Doktori Kushuriri. Urdo. Pse e ndrut? Hani me nërë rritë që. Qumë. Nëse po flisja për Magjellarën, e shkëpusin pak për Shkupin, në zonën Magjellarën, një qendër e madhe me votuese dhe të tjerë, El Ministro. Zemra po. Po pak. Po se e merita. Ishte sot aty në komisionin e shëndetësisë këto, e bëri për një lek ajo vjollca vogël që ka ajo. Ushë bëri për një lek atë? Vjollca. Vjollca të bëj për një lek vetë vetë. Ah, shumë bravo. I kërkon të llogari ministrit për 5 milionë euro. Po pse pranaj ministri aty të japë llogari për 5 milionë euro? Ti ja si e punë tuaj atë. Ti kërkoni për çikërrime për 2 leksa xhepi 5 milionë euro të siç është. Jeni pak Magjellar gruaja? Po, gruaja. Momenti para se të votoshim Magjellar njotët, për kryetarin e Magjellarasit. Magjellarasit, për kryetarin e bashkisë. El Ministro Beçaj shkoj vet atje. Ty ty në timon krye lart ministri jon. Na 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 na. Joj. Çaje, s'ma merr këtë dytin. E mori më, apo? E mori, bukur. Për shkel, shkel funksionin. Po. E bukur. Vajti që një ambulancë, autoambulancë për Magjellarën dhe tha këto fjalë. U, si rrënqet, të bëm ishim me kokrë aty. U çuan në këmbë edhe tha, "Kjo është ambulanca juaj." Anta, anta, anta. Dijeni pak, dijeni. Autoambulancat nuk do të jenë stacionuara më vetëm në spitalin e Peshkopisë, por do të shpërndahen disa pika në rreth në mënyrë që të shkurtohet shumë koha e përgjigjes ndaj rasteve që na vijnë urgjencë, të paktën koha e vajtjes të jetë e eliminuar. Hajër e dinë pasha, o që për i vjenë radikës, na në ku janë këto ambulancat e dibrës. Ta shtim, pra, Magjellara është e sigur në këto ambulancë. Përfundimisht, Magjellara ka një autoambulancë, që ka do të thotë si pas ministrit Beqaj, po, që gjitha raset e urgjensave të shkojnë më shpet në Peshkopi. Po, do shkojnë lala në Peshkopi. Ne në gjelloj rruga që vajtën mas... Pak. Po. Dje, par dje ishim në Magjellar. Që është je pak kohë. Iku ida, ke qiteti. Po. Ja, po, nuk e qumë ida, ke qiteti, se të e ka bidh ida këshu. Po. A, nuk e shku i vlogët. Erdi vipi jonë, vipi jonë. Ida nuqë, bukër. Ashtë për Peshkopije. Ida shime si ta boni, kërë, ga didi qik, bukër. Në Magjellar, pa. Për qa po fliqim? Për ambulancën e Magjellarës. Kusht Larës? A, Larës, e ka qurë Beqja. Tu e për atë po fliqime? Po, ja, për ambulancën e Magjellarës. Jo, jo. Magjellara s'ka ambulancë. Si s'ka, e ka qu ministri mos... Kur e thamë në këtë? Mos më shkatron njërë vëtë, shkoj veti dha qecat. Kja vinë mano, ambulancë. E pëse e thashëm të, ja. Bo. Ambulancëa ka hikë për të bojë defekt. Jam prish fshishë, qatë edhe ka i problem shumë vogën. Pse kjo ndërimi gominave quhet defekt? Defekt. Do të vinë, do të vinë tiron ambulancëa. Ato që ti po gimi ke... Kë të laprak që i fëtëm... Edhe ka i problem shumë vogën ambulancëa, si është nuk ka shofer. Po që sole, po që sole? Pa që të faja dinë që s'ka shumë? Magjellara, mos më thoni që e keni djek barelin që keni pas dhe i përqizit. Jo, jo, jo. Ndike pak dërdoreshën e qëndër shëndësore, ma shlarë.
para pak kohësh në qytetin e Peshkopis u mbajtën zgjedhje për kryetare bashkie. Duket se në atë kohë edhe qendra shëndetësore Maqellarës njohu arritjen më të madhe, pasi më në fund do të kishte një ambulancë për qytetarët e Maqellarës. Por çfarë ndodh? Menjëherë pasi mbaruan zgjedhjet, ambulanca zhduket. Autoambulancat nuk do të jenë stacionuara më vetëm në spitalin e Peshkopis? Përgjithsisht çdo gjë është menaxhuar shumë mirë. Në fakt, zoti ministri na ka sjellë një ambulancë, për momentin nuk ka shofer ambulanca. Ha, ha, ha! Ne kemi bërë kërkesë pranë fondit të siguracioneve, qendrës ISKSH-s, drejtorisë rajonale të Peshkopis, dhe shpresojmë që së shpejti edhe kjo do mundsohet, atë ambulanca jonë do ta ketë shoferin. Rriti Adnan. Rritet gjosh kyfyre. Ku është aktualisht ambulanca? Si që thashtë edhe më parë, kam ndodhur ca defekt të ambulancës, kanë thyer ca fshirë se gjëra edhe më në këtë në qëfar të trukulluar këto. A më të ndërësoni pak i lutëm se ku është, sepse duham të shumë se në qëfar gjëndi është. Okej, okay, unë të lejmëroj, më të bëjnë një telefonat drejtorit dhe të apjusë për më të. Okej, okay, rafsh. Alo, Pafi, ti jemoj. Po falë moj të mbyllë të mendjes moj, se mos më në bëni me turpë moj. Në rego, ti më papshë. Përso? Doktori thot që ambulancën e kanë marrë për të ato defektet si që tashë edhe unë, edhe dë bojnë dokumentat e ambulancës. Mm. Ka që është në DNA dhe doktori për këtë. Bukur, e, dhe jo më falë. Ambulanca ka një defekt, jo, më i kam baruar u i fshirëseve. Më falë, ishte kryefi mirja, Angelina Muqa, po, mos nga bëj po, e cila foli dhe me drejtorin, o shefi, po, ka na të stopit, që të themë këtë dyne? Qa defekti ka ambulanta? Që ka fshirëset, një, po, shofer, dy, po, e mos nga shaj bithë një që tre. Hajde, se ambulanta... I tha kështu shefit, apo shefi kësaj? Unë e di se ku është ambulanta, po s'po jo të regoj. Ambulanta është... Ta them! E rëndësish më është në Shqipëri. Jo, jo, ta them. A më thuaj, ta them vetëm dy. Mbyllni veshët, mbyllni veshët. Më dhe hundët. Po bëhen zgjedhjet e reja për këtë bashkinë në Ersek. Ambulanca është nis drejt Ersekës. Kjo është ajo ambulanca që lëviz si zari ke kazinoja në përnumra. Okay, kjo ambulancë që ka bosi podiumi që flasi këto që e morin me vetë. Po, mi budallatkë. Nëse gjithsesi, natën e mirë përshëndetje. Natën e mirë dashur ju duam shumë. Albana Vokshi, ky është i problemi që duhet të ngrit sot atje. Jap fritetin për 5 milionë euro. Po si i kërkon, çaj kërkon llogari për 5 milionë. Ti kërkon llogari për ambulancën e Maqellarës. Po si shifni çimën të syrit tjetër, nuk shifni trapë. Çfarë bëni kështu më? Nuk shef trapë para ministrisë së shëndetësisë. Shef çimën atje bukur. Çfarë thëti? Po flisim për trarë, trarë. Kto nga trarët? Triti. Natën e mirë, përshëndetje. Një sekondë, natën e mirë. Si hapa kraun. Fonza, Bieri.